Tentativa për vjedhje, idoli dardh me besht. Një person i maskuar, mëngjesi në së shtunës, u nis për të kryer vjedhje këtu në këtë market në Ferizaj. Por caku nuk e arriti, pasi pronari që jeton në katin sipër e hetoi shpejt. Mi kon gjon, edhe gruja më katë thirë, më thonë, gjosë është, duke të nëtur të kush me thyrë dirën e lokalit, tu të ndu me hi mena, se nuk ka thonë lekoli, se nuk e ka ditë qka ka është, është e lekoli, është e dira, shpise, qka. Kum do në Balkan, e kum po që është të lekoli, gruja ka do në on pjesën atona, nuk i ka po, nuk do në Balkan, e kum po që është një person tu të ndu me thyrë dira në lekolit, i kumbërtit. Kjo e fundit nuk bëri pun, ndaj për ta larguar grabitësen, ky përdori tjetër form. Kër këm dollë une, për së dytë njëherë, që këm morë armën, këm dollë, këm qiku, dhe këm gëllë me qiku është, nuk këm po më ato. Ama këm mëndu që ka dollë ka shpija me hi, ka dira më lapë me, ku është shpija të mi. Edhe nuk këm po, këm shtonë nërë, vitëm që më në të friksuat, më së të mdojë diçka më e modë. Këtë thot se e bëri për të vetë mbrojtur, me që edhe armën e ka me leje. Por kjo e futin e të lashe pasi policia e sekuestroj pistoletën me 8 fishek dhe 3 gëzhoja, ndajti hapi rast për veprat penale, shkaktimi rreziku të përgjeshëm si dhe përdorimi armës. Me gjithat balafacimin me hajdotët, kjo thot se nuk e ka sefte. Edhe pak muaj më parë, plaçkitësit e armatosur i kishin hyrë në dyqan ku i kishin vjedhur mbi 800 euro.